Jo, ka të ceka, i një shkollë për pronar të bizneset tjera, në aspektin se si trajtohet në punëtori, tani një kohë, jo përveç rrogës 13, sa dion, keni fillu dhe rrogën e 14, që nuk e di, a ekziston dikur kjo praktik, jo në Kosovë, jo se jo, po edhe në Evropë, apo dikur ma gjerë. Nuk e di. Nuk, unës s'kam info, pra ndaj edhe thash. Para se me kalu, në disa pytje tjera, që që donë o dhe arenin, ka një qaj të nëzhet për pim, a pin qaj zakonisht? Po, pi, unë kryesisht një qaj. Mos për ta sos dorën? Një qaj, ja, se s'ma sos dorën. Okej. Unë kryesisht një qaj, e pi qajn, e kom qep, bol, edhe më pëlqen shumë, po... A vesh një qaj? Vesh një qaj, edhe ato pa sheqer. Edhe një qaj mjafton. Kur ndodhë në njerë dhe dy qaj a i pi. A më një qaj në dite e ki fjallin, apo një qaj mas vakti të ushqimit? Një qaj, për shumë që tani ti që po shërben, po? Një qaj e këshën pi. Ndo shta ma vone e pi edhe një qaj. Tama. Po e kom atë, norma jemi është një qaj. Po dhe, ti nuk je i vushtris. Jemi përzren. Apo edhe përzreni, dragashe njën për... Dragashe jo. A dragashe jo, a? Përzreni. Qajnë të malit, qajnë të kachave, të frutave të egrat, të borovnicës, edhe kafë. A qajnë e zi jo? Qajnë e zi ma pak, shumë pak. Shumë pak. Po thuj se hisë. A kene dështu në herë njët? Në pëtë kuptimin e fjallës dështim total, jo. Po me bo investim, të gabuat, po. Në aspektin e biznesit, po. Po, në aspektin e biznesit, jo, për shumë. Jo, tamam. Me bo një investim, të gabuat, po mirë, po nuk është asgjo për dëshprim. Se prej gabimeve njeri ju mëson. Do më thonë, je rëzu, po nuk je dorëzu. Jo, jo, absolut. Sa herë të ka ndohë shtu me pas dështimin një investime të gabume? Dështimin një investime... Pi thomë të gabume se ka ndohë... Më ka ndohë 2-3 herë, do më thonë, me produktet ndryshme që kemi dashur ti plasëm në trek. Para se me ardhë të rritë investimi i mekës, apo? Jo, po flasë pas investimit, gjatë punës mekës, dhe më thonë. Gjatë punës mekës, prapë, ke pas investime që s'të kanë ecë? Që nuk kanë qenë qëllume, dhe më thonë, po. Kryesisht, tregujon produktet të reja nuk pranon, produktet cilat ne kemi kryo të reja, kemi mendojë se mund të shkojnë trek, nuk kemi pas sukses, po nuk është se jem demoralizuë, dhe më thonë, ose diçka jem dëmtuë, po ajo është një sprovë dhe duhet me provuë prapë. Dheri sa njerëju e kuptonë se qka është mas mire me bënë, se mas leti është në një vend me i bo produkte cilat i konsumojnë qytetarët, edhe ma to produkte. Mirë, po produkte tjera është problem. Të na për shemëll, në moshën time tre nuk ka pas pizza, edhe pizza ka qenë risi. Nuk ka qenë tradit. Mirë, po sot ka arë koha që konsumohet edhe me një farëforme edhe nuk bon pa pizza, dhe me thonë. Po, do të me pas edhe pizza, do të me pas të rjesë. Ka edhe plot ushqime tjera. Në gjashëm kemi bon disa produkte, ne duke i marë shembujt e perendimit, disa produkte karakteristike, nuk kemi pas sukses, nuk ka pas trek për to, edhe nuk kemi dëshpru as pak, kemi vazhdo me ato produkte cilat, dhe me thonë, ka sukses. A e shqiperi, I'm gonna get you.